Allahu nuk na premtoi se rruga do të jetë e lehtë, por na premtoi se ai do të jetë gjithmonë me ne. S'na ka premtu Zoti me thonë kjo dynja është e lehtë. Vallai kjo dynja nuk është e lehtë. Ka përplot sprova, përplot gjemba, përplot pengesa, përplot gjëra. Nuk na ka premtu se dynjaja është e lehtë. Bile Hazreti Omeri thojke, kama e djathtë me m'hi në xhenet, e majta me met në dynja, nuk i besoj kësoj dynjaje. Qaq që është tërheqëse. Mirëpo na ka premtu se unë jam me të drejtit, me të mirët, me punëtorët, me ata që japin kontribut, me dashamirësit, me sinqertit, me besnikët, me fisnikët, me familjarët, me njerëzit që interesohen për atdheun, për arsimin, për çdo gjë. Allahu ka premtu, unë jam me juve.